Jemi në këndin e Kuzhines bashku me zonjën Vjollca për t'ju përshëndetur rreth parë të gjitha anvisave, edhe po mendoheshim në fakt se tani është stin e ngrot. Sapo kemi hyrë në verë, po, dhe kemi dalë nga pranvera dhe do të bëjmë shqip shkurt një sup të stinës. Të stinës, sepse po mendohesha në fakt për të vendosur Kenwood, sepse më thej që qepa duhet shumë hollë, duke qenë se është supe dhe ajo duhet të tretet po, sa më mirë. Ne nuk do ta frullatojmë, po do ta lëmë që përbërësit e supës të jenë evident të duken, por qepa sigurisht do të bëja të lidhjen midis përbërësve dhe duhet të jetë shumë e grirë shumë hollë dhe për këtë na ndihmon gjithmonë pajisjet Kenwood. Tani më një herë i prezantojmë anvisat me përbërësit e supës. Po. Unë ndërkohë merrem me qepën për ta grirë në Kenwood. Atëherë, për të realizuar këtë recetë, do të na duhen 400 gram bizele të freskëta. Janë një perim që është i freskët dhe i pa konservuar në frigorifer, siç ne e përdorim dhe gjatë stinës së dimrit, kur i kemi të ngrira. Një tuf majdano, më fal, kopër, na duhen 3-4 lug vaj ulliri i një cilësie të mirë dhe na duhet gjithashtu 200 gram proshut, jo pancet. Proshut që ju mund ta zgjidhni sipas dëshirës tuaj. Mund ta zgjidhni proshut pule dhe kur ne ta gatuajmë mund ta ndihmoni me dy koncentrat knor dhe asaj jep një shije akoma më të shijshme. Ne kemi marrë këmbëja këtë, kemi bërë gjatë fundjavës apo jo? Patjetër, nuk e mbarova fjalin, sigurisht. Është një nga përbërësit që ne kemi marrë kur kemi bërë pazarin tek supermarketi KMY në rrugën e Brakës. Na duhen 30 gram ose një filxhan kafeje, jo të mbushur plot me oriz. Kemi bërë edhe herë të tjera gatime me bizele, por ashtu siç gatimet me mish pule dhe me mish që janë të pafundme dhe me këtë lloj perimi, po, recetat janë të ndryshme. Do të kemi dy lugë djath të stazhonuar mirë, mund të jetë ky djath parmigjan apo një djath kaçkavall që dëshironi ju, krip dhe piper të zi. Dhe shumë pak përbërës me një kosto të leverdishme për familjen tuaj, ju mund të kaloni një drekë shumë të këndshme. Okej. Okay. Unë filloj me qepën dhe, që mos bëja zhurmë. Faleminderit. Ne kemi zgjedhur edhe këtë qepën e kuqe, meqense kemi shumë qejf për gatim të zonjës Vjollca. Më kujtove shumë mirë. Për këtë recetë ne mund të përdorshim dhe qepën e njom, vetëm të bardhat e qepëve të njoma. Por me që unë do të përdor dhe orizin, dhe mos t'i jap një shije tjetër, po ta ndryshoj pak shijen nga qepa e njom, unë do të përdor qepën e kuqe që ju kam folur dhe ju them, që është shumë e domosdoshme dhe për shëndetin tonë. Dhe kryesisht për të gjitha moshat, më nërë të veçante për moshën time, për moshën tuaj, po pse jo dhe kur ne bërëm një supë për fëmijë, ishte zgjedhja ishte për me qepë të kuqe. Atëhere, do të hedhë në tenxhere 3 ose 4 lugë vaj dhe zgjedhja ime është vaj ajtis. Sa po vaj të ngrohet pak, do të hedhë qepën dhe ta ka urdis atë sa të filloj të tretet, se nga që thash do të bëj supë, nuk do të ngjyros qepën, nuk do të jetë qepa me ngjyrë, do më thonë të kaloj në të verdh apo në skuqje, por duke të razuar pak shpesh, nuk do të lë që të skuqet shumë, vetëm të tretet. Po. Dhe për të tretur qepa mirë, ne mund të nëndimojnë dhe dy kokra krip, gjatë kokës që ne e ka vërdisim atë. Okay. Do të presim proshutën, nuk e ka marrë në fejta të holla, por do t'a pres në kubik. Tash, jetë në proporcion me bizelet. Zgjedhja është e juaja. Mund të zgjidhni proshut viçi, mund të zgjidhni proshut pule. Por, dhe nëse ju e merrni proshutën e viçit, dhe përsëri, hidhni atje në gjatkosin e do të hedhim ujë, koncentrat pule, përsëri, gatimi do t'ju bëhet shumë i shishëm. Këto frutat i ke nxjerr për mua zonja Vjollca? Për të bërë një lëng. Mendova se mos duheshim për në gatim, po s'besoj, ëh. Jo, jo, ja okay. Po bëjmë mëngjes, po bëjmë lëng në kenvë me çfarë kemi përgatitur. Dhe paralelisht po i hedh edhe një sy qepës.
Meqense filloi të nxjerr lagështirën e vet. Shefun e shohun. Vazhdo me lëngun e mëngjesit. Me njërë pas qepës do t'i hedhim proshutën? Po, do t'i hedhë proshutën, po në një kohë pak më të vonshme, do t'i hedhë pak kryp, tek qepa shumë pak, në basi unë do t'i përdorë koncentrat knorë, për t'i dhënë gatimit në shije më të shishme. Shumë pak kryp hoda këtu. Dhe pak minuta, dhe gjithçka do t'i hedhë gati. Që do ambisë, në familjen e saj, duhet të ketë paketa me koncentrat. Ashtu si dhe unë që i mbaj në sirtarin tim dhe nuk i largoj për asë një moment. Po, edhe nëse nuk i kam në sirtar, unë i kam në shportën time. Dhe jo vetëm për aromën që kanë, po për shien, në mënyrë që ne ta eliminojme dhe kripën, mos e përdorim shpesh, sepse ato përmbajnë një sasit të caktuar kripe. Plus që janë të shijeve të ndryshme, ja ta hapim me një thikë, janë të shijeve të ndryshme për shkak se edhe gatimet që ne përzgjedhim janë të ndryshme. Sot kemi zgjedhur koncentrat pule. Po. Ta përdorim, një do të përdorim, apo jo? Dy bustina, basi do të hedh një litër ujë, dhe është e mjaftueshme për të shkrirë në një litër ujë. Tani do të hedhë proshutën. Jetë marrë një gotë. Këtë lloj recete nuk e kemi gatuar asë një herë. Sepse bizele duke patur dhe orisë brënda, ne nuk kemi gatuar. Këta orisë mirë. Do të marrë ujë të nxehtë. Të ndimoj unë ujnë, po, sa të më përfundoj gjithë lëngu. Erzat që do të përdorim për këtë loj gatimi, do t'i hedhim në fund fare që ato të najapin aromën sa më mirë. Nuk do t'i hedhim që në fillim në tenxhere, por 5 minuta para se t'a largojmë. Pra si që shikoni, këtu tani në ndahen dhe qepët dhe proshuta. Dhe yndyra ri më njanë, pra ndaj. Në këtë moment, ne do të hedhim bizelet. Do t'i ka ordisim gjitha së bashku, nuk do të përdorim salcë, nuk do të përdorim domate. Basi unë me domate, do të gatuaj një recet tjetër, që do t'a shoqërojmë recetën e sotshme. Okej, për në pjesën e dytë, tani shumë mendi? Kubikët e proshutës, japin dhe një bukuri. Një gjyratë të përdorni, mund të përdorni karotë, mund të mos përdorni karotë në këtë gatim. Unë, në basi... Daj të pyta, me qënë se kështë e nëzirë karotën, me ndova se kështë e nëzirë për supën, por... Jo, unë kam gatuar me karotë, këshu që sot, bizele me karotëa, këshu që sot, kisha një recet tjetër. Mirë, dhe një vjetë të ndikim pak publicitet, është apsira e parë për këndin e gatimi dhe rikëthemi shumë shpejt. U rikëthujem të gjitha të vëmëndshme për të mësuar recetën e supës së stinës që po servirë zonja Vjolca. Vërtet kemi mirë në kohën e duhur, se në këtë moment, unë do të hidhja orizin, që gjitha ambisat e din, që orizit të zjej mirë, duhet të pak të në 14 dhe në 16 minuta. E për supë, nuk ka problem nësa i zjejmë dhe 2-3 minuta më shumë, edhe pikërisht është momenti kër ne do të hedhim ujin, do të hedhim 1 liter uj, ma mbush dhe pak, një gjithë të nëzet gjithmonë. Kjo është pak më pak se një liter. Kemi thonë që asë njëherë kër ne gatuajmë, qoftë si kur të hedhim dhe një filxhan kafeje uj, nëse gatimi jonë do të ka nevojë për diçka të lëngshme, dhe kjo është uj, atëherë nuk do të hedhim asë njëherë uj të ftohtë. Për arsye se, përbërësve para që mund të ndryshoj dhe ngjyrën, por... E vërtet është, po sa të ngrohet uj... Po, dirësa të ngrohet uj, nëse është fjala që mund të kemi aty një fide makaron të vogël, ose nëse kemi oriz, atëherë e kalon në një gjëndje që në vënd që të na ketë lezet pjata ku të shërbejmë, nuk do tjetë pjata që dëshërojmë. A që më te për që ne do të kemi kujdes shumë me temperaturën sot? Ja, kur është ujnë zetë, shiko me një herë, sa për ne hodhë muj, filloj të nxerja të fluskoj, do të thotë që fillon është gati për zjerë. Fillo me kaqë një herë, dhe në këtë moment, unë do të hedhë dhe dy bustina koncentrat pule. Kështë si që janë një njëzë apo t'i tresim këto? Bustina koncentrat pule knarë. Po, kështu si që janë, pa i tretë vëpër para. Nuk është nevoja, i tresim kur kemi shumë pak
Meqense ne hodhëm goxha ujë, në kuptimin që do jetë si supë. Po. Supë pa salc. Mrazojmë një çik dhe ato menjëherë shpërbohen dhe japin jo vetëm shije, jo vetëm aromë, jo vetëm kënaqësi duke I marr aromë. Kemi vënë re ju që ndonjëherë vetëm nëpërmjet aromës kalojmë nëpër korridoret e një pallati dhe na vjen një aromë gjelle dhe edhe pse kemi gatuar në shtëpi themi sa aromë e mirë. Hey, në këtë aromë jo vetëm përbërësit. Ndoshta gatuaj mamat ose gjyshet. Kam përshtypjen. Por ju po lodhet. Ajo era. Ajo era karakteristike e gjelleve tradicionale. Pra, në rastin tonë dhe koncentrati pulës që kemi vendosur në tenxhere I jep këtë kënaqësi dhe këtë aromë ambientit. Tani na kanë mbetur vetëm dy përbërës. Tre. Na kanë mbetur djathi, parmigjan, që ne do ta hedhim në fund fare. Na kanë mbetur një tufë kopër dhe piperin e zi të tre këto përbërës, unë do t'i hedh në fund fare. Atëherë I vendos kapakun dhe do ta lëj të zihej për 20 minuta. Do kohë që është temperaturën do ta lëm siç është apo do ta ndryshojmë pak? Jo temperaturën do ta lëm kështu siç është. Nëse kur të filloj të kaloj një 5 minutë se është kam shumë gjendje të lëngshme, një 5 minutë ose 10 minutë, pastaj do ta ul, do ta çojmë me temperaturë mesatare. Po. Atëherë përsërisim një. Kemi filluar të sjellim lloj-lloj suprash, edhe ajo supa e ftohtë që na ke sjell ishte shumë e mirë megjithse edhe e kemi përdorur në shtëpitë tona dhe shumë anvisa jam shumë e sigurt që e kanë aplikuar në shtëpitë e tyre, e kanë provuar. Megjithatë, ju premtoj që do sjellim edhe supa të tjera të ftohta të stilës që patjetër. Ti ndihmojmë anvisat me këto. I nxehti më shumë. Pastaj, edhe këto supa që po gatuajmë ne, mund të konsumohen. Dhe në temperaturë ambienti mund të konsumojnë edhe të nxehta. Edhe sa punë nxirë nga soba. Supe stinës do t'i lexoj edhe një herë përbërës, si zonja Vjolca na ndihmon me procedurën e punës për t'i fiksuar një herë e mirë. 400 gram bizele, një kokër qep, 150 gram proshut, një filxhan kafeje oris, një litër koncentrat perimesh, 2 lugë gjelle djath kaçkavall, 4 lugë gjelle vaj ulliri, koper, krip, piper I zi. Ju e shihni edhe në ekranin tuaj, menun ton, shënojni përbërësit me kujdes dhe realizojni dhe ju në shtëpi tuaj mësojni një recet për gjatë verës ta realizoni si sup. Pse jo edhe në stin të tjera, nëse e dëshironi, po që ne sjellim në këtë stin. Zonja Vjolca, edhe njëherë një përmbledhje meqense kemi edhe pak kohë, për t'i ndihmuar anvisat se si veprojnë. Dhe ndalem ke koncentratin, sa aty kemi shkruar koncentrat perimesh, por koncentrati është në dëshirën tonë. Mund ta hedhim perimesh, mund ta hedhim mishi, mund ta hedhim pule. E unë zgjodha sot koncentrat pule për t'i dhënë një shije sepse mua më shion shumë. Më shion shumë aroma e pulës dhe mishi i pulës. Po edhe kur e themi supe stinës shkon më shumë me koncentratin e pulës. Do të jetë pak e lehtë apo jo për stinën? Pasi perimet janë mjaftueshëm, qepa e kuqe, bizelet, kopra, janë jeshilliqe të bollshme që mendoj që janë mjaftueshëm për të ngrënë një supë të lehtë. Pastaj është një supë që mund të konsumohet në çdo vakt, mund të konsumohet dhe në drekë, dhe nëse doni të flini rehat dhe qetë, atëherë mbas dite në orën 7 mjafton një tas sup, një racion porcion sup dhe ju do të flini shumë rehat. Atëherë si e realizuam ne këtë? Po. Këtu e kisha fjalën? Këtu e kisha fjalën. Ta përsërisim edhe një herë, pastaj e shoqërojmë ne supun me pjata të tjera ose me vendosa në tenxhere 3-4 lugë vaj ulliri. Është e mjaftueshme një lugë gjelle për një porcion. Nëse ne gatuajmë për 4 porcione, është e mjaftueshme një lugë gjelle vaj ulliri. Zgjedhja ime është vaj altis. Më pas, qepën të grirë shumë hollë, e kavurdisa derisa ajo avulloi lagështirën e saj dhe më njëherë hodha në të proshutën të prerë në kubik. E kavurdisa bashkë me qepën dhe më njëherë do të hedh bizelet e freskëta. Sigurisht I kemi larë kur ato janë në gjendje të veshura. Dhe më pas I kemi gjveshur, si që janë në trek, gjveshim, marim kokrat dhe nuk I kalojmë as në tigan për të skuqur, as në fur, absolutisht as gjë. Vendosim dhe bizelit ka urdisim, diri se ato të marinohen me ndyrën, me qepën dhe me njëra, gjithë përbërësit me njëra tjetërën dhe do të hedhë 30 gram oris ose një filxhan kafeje jo të mbushur plot. I ka urdisim për sëri së bashku, do të hedhë ujë, një litër ujë dhe më pas dy koncentrat knor, ishte zgjedhja ime, knor pule. E trazojmë dhe tani I kemi lënë që të zgjej. Do ta lëjmë të valojë për 20 minuta dhe më pas do ta servirim duke hedhur më në fund një tufë kopër, pak piper të zi dhe gjatë servirjes pak djath parmigjan.
Kur përmende knor, po lexoja përbërësit që përmban koncentrati I pulës po. Dhe duke qenë se ka aromatizues, ka qep, majdanoz, erza, piper I bardh, yndyr, vajra vegetale, vaj palme e të tjerë përbërës që janë kimike dhe prandaj, që nuk, prandaj, nuk I njohim më mirë. Pikërisht për këtë unë kam lexuar, por pikërisht për këtë unë zgjodha koncentratin knor. Dhe po jo, doja të pyesja këtë tjetrën unë që, meqense ka këto erzat, nuk është nevoja fare që të përdorim ndoshta edhe erza të tjera. Meqense I ka vetë koncentrati. Shiko, kopra shkon këto... shumë me me bizelen, shkon shumë, kështu që po, ajo ato kopra nuk është koncentrati është vetëm majdanozi. Ato ndihmojnë dhe sa më shumë erza, aq më mirë bëhet një gatim. Kuptohet. Erzat që I përmban perimi, sepse kur ne përdorim ish, për shembull kemi erza të tjera, ka dhe ato që I përdorim në të dyja raste. Është qartë. Mirë, ne kemi përfunduar pjesën e parë të gatimit në këndin e kuzhinës, do të rikthehemi në pjesën e dytë pas edicionit të shkurtër informativ në News 24, fillimisht ka publicitet dhe më pas do t'ju servirim me një tjetër recetë për të shoqëruar recetën tonë të parë e sigurisht për ta përmbyllur të gjithë hapësirën tonë të gatimit për ditën e sotme. Ju presim në pjesën e dytë, mos u largoni, qëndroni aty. Në pjesën e dytë të gatimit, zonja Vjolca do të na gatuaj brusketa. Po, fillimisht do të mbaroj punë me supën, që tani e kam gati. Po. Kam hedhur koprën në Ka momentin e fundit. Ka patur kohën e vetë për të zierën dhe të burgati. Do të hedhim dhe pak parmigjan, pastaj piperin e zi, si pas dëshirës. Unë I hodha pak, por si të doni edhe pak. Dhe gjithçka ka përfunduar. Ne hapim pak vendin këtu. Dhe kjo është pjesa e parë. Do të shoqëroj këtë supë me disa brusketa. Fillimisht kam thekur bukët, sa I kam dhënë një ngjyrë pak të verdh dhe gjithë lagështira e bukës është avulluar. I vendos ato në një tavë. Të shumë të mira dhe për në mëngjes. Së shethon vetëm ta shoqërojmë supën, por mua do më nxitet shumë për t'i gatuar në mëngjes. Është vërtet që edhe për mëngjes janë shumë të shijshme dhe shumë të mira. Ja e vëm një kështu dhe një kështu. Unë kam llogaritur këtu. Do të marr në një tas dhe do të hedh fillimisht dy hudhra të shtypura. Do të hedh dy lugë gjelle, vaj altis. Do të shërbejnë sigurisht për të bërë mbushjen sipër. Asnjëherë nuk bëjmë dot brusketa pa patur çik vaj. I trazoj vajin me hudrat që të marri komplet aromën. Do të përdor këtu dhe pak spec djegës jeshil. E hedh edhe specin djegës. Do të hedh majdanoz, por duhet patur parasysh që do të marr vetëm gjethet e majdanozit, jo kërcelin. E hedhim dhe majdanozin. Do të hedh domatet, mbasi e kam hequr pjesën e brëndshme të domates dhe vetëm tulin, pa lëkurë sigurisht, e pres në kubik të vegjël. Ja. E hedhë dhe domaten. Kjo është një formë brusketash, për arsye se unë do t'i vendos në furrë. Edhe pse I kam thekur, E kam thekur bukën, do t'i vendos në furrë. Në furrë për kësaj herë për këtë përbërjen që po përgatisim, mbushjen. Sa do t'i lë në furrë? Do t'i lë në furrë me një minutazh shumë të shkurtër, aq sa të më shkri djathi mozzarella. Djathin e kam grirë në një rende. Grihet me kujdes, me kujdes. Ja. Kjo më pas do të ngjitet me pjesën tjetër, do të shkri Mund ta provosh çik të mozzarella. Do të shkri si kjo? Shishme. Nuk ka krip, patjetër që do të shkri. Shumë e shijshme është. Ja. E heqim. I trazojmë të gjithë përbërësit së bashku, duke vendosur shumë pak krip. E heqim dhe këtë. Po, nuk të duhet më dhe kjo. Edhe kjo s'më duhet. Djathi mozzarella nuk ka krip, ju e dini të gjithë. I hedhim edhe pak piper të zi. Dhe tani do të mbushim në pjesën e sipërme të gjitha fetat e bukës. Kemi hapur furrën në një temperaturë maksimale dhe nuk do t'i pjekim domatet, por sa po të na shkri djathi, ajo do të njësohet komplet në
si përfaqin e bukës, i hapim. Do të shpej si ngjitës, ndoshta. Bravo. Do t'i ngjisi dhe do t'i bashkoj të gjithë përbërësit. Pastaj do t'i presim në tre këndshë dhe do t'i servirim. Sigurisht, mund të serviren dhe për mëngjes dhe për darkë. Por në rastin tonë shoqërojnë supën, supën e stinës me bizele, që ne e shpjeguam se si e përgatitëm. Ne këtu mund t'japim edhe dy receta, dy alternativa, për që mund mos kombinojmë fare me njëra tjetërën, për arsye se ne kemi bërë dhe gatimet të ndryshme, për shembull dje, bërëm ne shapkat. Shapkatin mund t'a shoqëroshim shumë mirë nëse kishim nevoj për mish dhe me një tas me pasha qofte. Tani, ne pasha qofte t'i kemi dhënë si receta dhe si shë nevoja që t'i gatuanim për sëri. Dha një alternativ, tarator, kos, për ta mbështetur për ditën e djeshme. Këto mbushen mirë. Këto e të kombinuara me tre ngjyrat të ndryshme, të shohim dhe kombinimin në tryez. Dhe ndërkohë furrën e kemi nxehur për disa minuta. Po. Në një temperaturë të lartë. Furra duhet jetë e para ngrohur, në temperaturë shumë të lartë, dhe do t'i vendosim në furrë sa të shkri djathi. Djathi do të bëj atë pjesën e lidhjes me të gjithë përbërësit e tjerë që janë domatja, majdanozi, hudra, sigurisht edhe vaj i ullirit. Duhet jetë një vaj kur bëjmë brusketa, kur bëjmë më këshu gatime dore. Ja, ta tregojmë dhe njërë kështu si që është. Një cilësie shumë të mirë. Anvisave tona. Ne do të vendosim në furë, por sigurisht që nuk kemi kohë t'i presim, se duan një 5-6 minutë shë. Aq, 3-4 minuta, jo më shumë. 3-4 minuta për të shkrirë dhe për të ngjitur gjithë përbërësit. Pastaj do t'i presim në diagonal, dhe me thonë jo drejt, në formë të rekonqë, do t'i vëmë në një pjatancë. Oke, unë po i vendosë në furë ndërko, duke parë procedurën anvisat i kujtoj, t'i vesh të si për fare? I vendosë ta si për fare, zonja Vjoca. Këto janë dhe përbërësit që ju i ledzoni në ekran, bukë të thekur 250 g mozzarella, 2 thelpi hudhur, 1 spec djegës, 1 ose 2 domate, 1 tuf majdanoz, krip, piper i zi. Këto janë përbërësit e brusketave që sa përkuar diti, zonja Vjoca. Po, sigurisht që nuk do ta konsumojmë të gjithë specin djegës, se pastaj të të marim vrapit. 1 spec djegës është sa për të kujtuar si përbërës. Por, vetëm pak një maj speci. Sigurisht që mund të përgatiten dhe pas 5 degës ato që kanë problem të përdorin apo që nuk duan të përdorin. Pa tjetër, po unë vendos aq pak sa që po thuaj se nuk duan dhe një parë. Thjesht jep ato shijen e lezetshme që në çdo gatime jep speci degës. Mirë, ti falenderojmë anvisat që na kanë ndjekur, sepse do të mbyllim për ditën e sotme. Shpresojmë që edhe ju të keni gatuar, por edhe nëse nuk na keni ndjekur, lexojini recetat e zonjës Vjollca në balkanu.com edhe klikoni në YouTube Kendi Kuzhines Vila 24. Faleminderit që na ndoqët, mirupafshim. Mirupafshim.